Për herë të parë nga vlora, Ministre Arsimit Lindita Nikola ju është përgjigjur akuzave të Partisë Demokratike për kërkesën e Ministrisë Arsimit dhe Sporteve për të dhënat e prindërve. Pas pyetjes së një qytetari, Nikola tha se nuk synohet marrja e të dhënave për efekte elektorale, për komunikimi me prindërit e çdo nxënësi. Prindërit duhet të vendosin për investimet dhe të japin mendimet e tyre për problematikat në shkolla. Ishte dhe po ja u them, dhe ne do ta kërkojmë dhe po fillojmë por të ndërtuar një sistem të ri komunikimi me ju. Të përjapshëm, çfarë ndodhi këtë javë në arsimin në Vlorë? Nuk ke interes ta dish? Qose s'ke interes, aty je me dëshirë. Po të regjistro. Në shkollën Bashkinë së Lenisë duan bëjmë 1, 2, 3, 4, 5 investime. Ore, thoni, nga t'ja fillojnë. Arsye që ne e kërkojmë për mes shkollës është besim se të... Pse? Se mund të ketë 20-200 Lindita Nikola në gjithë Shqiprinë. Po ne duam atë Linditën që është realisht prindit e shkolla në Bashkinë së Lenisë. Unë do të sqarohem edhe në parlament, më kanë bërë edhe pa di penale, do shkoj edhe në prokurori ta sqaroj, ka edhe një hetim të hapur nga komisioneri dhe nuk më trëmb asgjë. Për Nikolën, akuzat e Partisë Demokratike vinë pas disa reformave rrënjësore që janë marrë në 4 vitet e mandatit të parë.